mesali shumë duket tek ai, akoma nuk është shpallëzuarish, po burimet e citojnë atë, ai është më shumë një figurë politike sesa një figurë ushtarake. Që mund ta ndryshojë realitetin e marrëdhënieve. Duke qenë një figurë politike, ka mundësi shumë që të arrijë drejt një paqe, domethënë mund të jetë më fleksibël. Kjo është një arsye, duke qenë figurë politike ai nga viti 1996 deri në 2017 ka qenë drejtuesi i byrës politike të Hamasit, ka qenë lideri kryesor. Si figurë politike, pasaj u menjanua, ai shkoi në nuk është i lindur në Gaza, po është në Bregun Perëndimor. Shkoi kanet gjatë një pjesë të madhe të kohës kanet në Katar, kanet në Aman dhe në Katar dhe është personi i cili është përfshirë në negociata edhe në kohën që ishte Ismail Hanie. Është personi përfshirë në negociata. Pra kjo t'jep një shpresë që si lider ky do ta mbështesë paqen dhe kthimin e pengjeve. Mendoj, por gjithsesi kjo do duket në vazhdim dhe pastaj do duket edhe se sa atje ku se pengjet ky është në Katar, pengjet më anë në Gaza. Dhe ata që i majnë këto pengje, nëse janë fanatik të jajajt, sepse kjo mund të ketë edhe efektin tjetër që domthonë mund të azisohen pengjet. Domthonë ekziston edhe kjo frikë. Me ardhjen e ti? Jo, kur apo për shkak të trazirave. Kur këta të detyrojnë, domthonë ose të japin sinjalin që duhet të ketë një paqe me Izraelin, mund të ketë në krah si që ishte krahu i armatosur brenda për brenda që mund dali situata jashtë kontrollit në revoltë të brendshme nga po në raport me pengje. Pra mund të dali situata jashtë kontrollit. Pra mund të themi që situata thash është shumë e brisht, që të bashkuara vazhdojnë të bëjnë presion të vazhdueshëm edhe Izraelit, por edhe palëve tjera të u bëjë presion të vazhdueshëm në mënyrë që konflikti të mos dalë jashtë kontrollit. Pra Një fakt interesant është tashmë që ka një indiferencë të shteteve tjera arabe. Dhe kjo është në një farë mënyrë është në interes të mos përhapjes së këtij konflikti. Kjo lidhet pastaj këtë Izraeli nuk duhet ta marrë si një sinjal i mbështetjes të veprimeve të tij, sepse nëse ata këto vende që janë kryesisht sunit, shtete tjera duke filluar që nga Turqia dhe vendet e tjera arabe, shumica janë prej ashto, pastaj sepse një pjesë e tyre domthon kanë patur një lloj frike nga forcimi i Iranit si një shtet shit. Por kjo nuk do të thotë që këta do vazhdojnë të rrinë të heshtur nëse Izraeli i tejkalon ato vijet e kuqe në raport me Libanin, domthon. Dhe kjo është një dhe këtë Izraeli me sa duket e din, dhe prandaj edhe ata përpiqen që edhe ta majnë situatën pak të kontrolluar, por edhe të avancojë sa më tepër, po pa kaluar në atë pikën e vlimit. Pa kaluar caqi, sepse kërkon që nëse kur tulet në bisedime, të jetë me supremaci në bisedime. Profesor, nga ana tjetër, ajo që kërkon të arrinte Netanyahu në një farë mënyrë, ai Izraeli tashmë u kthye në një ndër aktorët më të fuqishëm në rajon, sepse Irani mori goditje shumë të mëdha, domethënë edhe në Gaza, edhe në drejtim të Hezbollahit, por edhe të grupeve të tjera në lindje që e mbështesin atë. Pra, po unë nuk mendoj që Netanyahu apo Izraeli do të mendojnë që mund ta mposhin plotësisht në këtë aspekt, sepse një shtet mund ta mposhësh plotësisht nëpërmjet luftës vetëm nëse ti e pushton totalisht atë dhe detyron të bëjë një marrëveshje, domethënë të nënshkruaj një traktat kapitullimi, gjë që kjo është shumë larg. Por është më afër, është më afër krimi i shtetit të Palestinës për zgjidhjen e këtyre konflikteve. Kjo është problemi, kjo është problemi, unë mendoj që Netanyahu absolutisht do bëj çmos edhe për ta kundërshtuar krimin i shtetit palestinez. Në filozofinë e tij është i papranueshëm. Bila ai mbështet këtë teori që Izraeli do të krijojë një Izrael i madh, domethënë që duke pra për ta pushtuar. Një Izrael i madh për të larguar sidomos popullsinë palestineze. Mirë, po kjo i ka tmerruar shumë vendet tjera arabe, sepse për të larguar ku do ta larosh? Në Egjipt. Egjipti ka probleme vet, ka probleme që nuk do të lojë. Ku do ta largosh? Në Jordani. Pra, kudo që të spostohet kjo popullsia palestineze, do krye probleme. Pra, i kushton më pak profesor krimi një shteti palestinez dhe vetë Netanyahut? Po, shiko, nuk ka rrugë tjetër kjo, dhe kjo është qëndrimi zyrtar i politikës europiane, kjo është qëndrimi zyrtar i politikës amerikane.
Por Netanyahu është vazhdon të jetë këmbgulës dhe do përpiqet dhe ai do të shesi shumë shtrejt këto fitore që ka arritur. Megjithëse në këndvëshnimin tim nuk është në fitore pavarësisht se ka një farë kështu krijon një farë një fuqie, por nuk është vrau një lider. Nuk është sot liderin e vret, nesër dalin tjerë që e zëvendësojnë. Sigurisht u zëvendësua